Shkatreguar Enes ibn Malik radiallahu anhu se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë Yu'ta yawm al-qiyamati bi an'am ahli ad-dunya min ahli an-nar fa yusbaghu fi an-nar sabgha. Do cilët në ditën e gjykimit njeriu që ka kaluar në kushtet më luksoze në këtë botë, që ka pas mirëqenien më të lartë, ka qenë në kushtet më të mira materiale, por që është banor i zjarrit të xhehenemit, edhe do të zhytet vetëm një moment në zjarrin e xhehenemit. Dhe do t'i thotë Allahu i lartësuar: Hal ra'aita khayran qat? Hal marra bika na'imun qat? Fa yaqulu la ya rabbi. Do t'i thotë Allahu i lartësuar. Mbasi ky rob zhytet vetëm një moment në zjarrin e xhehenemit, a ke pa ndonjëherë mirë? A ke kaluar ndonjëherë mirësi? Thotë jo, Zoti im. Pra, një moment vujtje dënimi në zjarrin e xhehenemit do të bëj që njeriu që ka kaluar jetesën më luksoze në këtë botë t'i harrojë gjitha kënaqësitë e kësaj bote, të harrojë jetesën materiale të kësaj bote. Aq i rëndë është dënimi në zjarrin e xhehenemit. Në anë tjetër, profeti sallallahu alaihi wasallam thotë: "Wa yu'ta yawm al-qiyamati bi ashaddi an-nasi bu'san min ahli al-jannah." Do të cilët njeriu që ka kaluar në kushtet më të vështira të kësaj bote, por që është banor i xhenetit, edhe do futet një moment në xhenet. Edhe do i thotë Allahu i lartësuar: "O robi im, a ke pa ndonjëherë keq? A ke kaluar ndonjëherë kushte të vështira?" Thotë: "Jo, Zoti im, kurrë s'kam pa keq. Kurr nuk kam vuajtur nga kushtet e vështira." Pra një moment kënaqësie në xhenet do bëj që njeriu t'i harrojë të gjitha vujtjet e kësaj bote. Prandaj jeta reale është jeta e ahiretit. Tmijat e kësaj bote, ndër të tjera, shërbejnë dhe si mësim për të kujtuar mirësinë e xhenetit. Kënaqësitë e kësaj bote na kujtojnë kënaqësinë e xhenetit. Janë një monster e mirësive të xhenesë, mirësia e xhenetit është shumë e lartë. Vujtjet e kësaj bote i kujtojnë robit dënimin në zjarrin e xhehenemit. Dhe vujtjet e kësaj bote janë vetëm një monster e dënimit në zjarrin e xhehenemit. I mençuri i duron vështërsitë në këtë botë që të mos vuaj dënimin e madh në xhehenem ditën e gjykimit. Dhe i mençuri i shfrytëzon mirësitë e kësaj bote në mënyrë të lishme, jo haram, për të fituar kënaqësinë më të madhe, për të fituar xhenetin. Në shumë vende në Kur'an Allahu i lartësuar ne ka paralajmëruar që të ruhemi nga zjarri i xhehenemit. Allahu subhanahu wa taala ka përmendur në Kur'an që zjarri i xhehenemit e ka përgatitur për kafirat. Ka përmendur që lënda e zjarrit të xhehenemit do të jenë gurët dhe njerëzit. Allahu i lartësuar ka përmendur në Kur'an që kafirat do prangosen, do të vijnë zinxhir të këmbët, në surën Insan ka përmendur. Do lidhen me zinxhir, me pranga këtë këmbët, duart, do të lidhen këtë qafa. Xhehenemi është një krijesë shumë e madhe, gjigante, është aq e madhe sa nuk e imagjinojmë, nuk e përshkruajmë dot ne. Por ajo është burg për kafirat, për mosbesimtarët, për ata që hyjnë mrenë atij. Ushqimi i banorëve të zjarrit, çfarë do të jetë? Do të jetë qelbi që shpërthen nga trupat e banorëve të zjarrit. Do ta kenë pije dhe ushqim. Do tjetë dharii, është një bim gjembore, shumë e hidhët, shumë e keqe, prej cilës do të hanë kafirat në zjarë e xhehenemit, edhe asë nuk do t'i mbaj, po asë nuk do t'u ashuaj urin. Do të kenë për të pirë ujin që është në kulmin e valimit dhe nxehtësisë. Tusqa min ajnin anija. Do të jepet ushqim gjithashtu nga pema zakum, e cila rënjët i ka në fundin e zjarët e xhehenemit. Frutët e kësaj peme duken, janë aq të shëmtuar sa që duken si krerët e shejtanve. Janë shumë të hidhta frutët e saj. Allahu i lartësuar thot: Inna shajarat az-zaqum ta'amul athim kal muhli yaghli fil butun. Ushqimi i kësaj, ushqimi që do të hanë për pemës zakum, do të zi kafirave, banorëve të zjarrit e xhehenemit në bark, si metali i shkrirë. Do të zi si zin uji që vlon.
Kjo pemë është shumë e hidhët dhe sillet një transmetim se sikur një pikë nga pema zakum të binte në këtë botë do ta bënte gjithçka të hidhët. Të gjitha ushqimet dhe pijet do boheshin të hidhëta. Ky transmetim është i dobët faktikisht, por e solla thjesht domethënë se si një thënie të dietarëve për të kuptuar se është hidhëtie e madhe ajo. Rrobat e banorëve të zjarrit do të jenë nga zjarri. Do t'i rrethojnë në zjarrin e xhehenemit muret e zjarrit, siç ka përmendur Allahu në surën Kahf. Do të kur të kërkojnë ujë për shuar etjen, do t'u jepet një lëng si mbetja e vajit të shkrirë, i cili do t'u apërcëlloj, do t'u adjek fytyrën. Banorëve të zjarrit të xhehenemit do t'u zmadhohet trupi, që të vuajnë më shumë dënimin. Sa herë që u digjet lëkura, Allahu andron me një lëkurë tjetër. Do kërkojnë që të lehtësohet dënimi një ditë, po s'ka mundësi që të pushoj dënimi për ta. Do kërkoj vdekjen, po do t'u thotë përgjegjësi i rojëve të zjarrit të xhehenemit, innakum makithun, ju do të qëndroni përgjithmonë në zjarrin e xhehenemit. Zjarri i xhehenemit ka zemrim të madh kundër banorëve të tij, gati sa nuk coptohet nga zemrimi i madh. Është krijesë e çuditshme, ka bëu Allahu krijesë e çuditshme, ka zemrim të madh ndaj kafirave. Siç ka përmendur Allahu në Kur'an, te kedu te meyezu min el ghayr. Në ditën e gjykimit do të cilët zjarri i xhehenemit, siç ka përmendur profeti në një hadith të sakt, me 70.000 frerë. Çdo frerë tërhiqet nga 70.000 melek. Pra është një krijesë gjigante. Nuk e përshkruajmë dot, shumë shumë e madhe. Numri i atyre që do hyjnë zjarrin e xhehenemit është më i madh se sa numri i atyre që do hyjnë xhenet. Po kafiri zë një hapësirë shumë madhe në xhehenem. Vetëm dhëmballa e kafirit, ka përmendur profeti në hadith, do bëhet sa mali i Uhudit. Kështu që është hapësirë shumë e madhe zjarri i xhehenemit dhe ekziston. Xheneti ekziston mbi qiellin e 7. Edhe zjarri i xhehenemit ekziston. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith, ishte profeti me shokët e tij, po rrinin, edhe dëgohet zhurma e rënjes së një guri. Dhe tha profeti, a e dini çfarë zhurma është kjo? Dhe u pasaj u tregoi profeti sallallahu alaihi wasallam, u tha, është një gur që është hedhur në zjarrin e xhehenemit që prej 70 viteve dhe tani ka arritur në fundin e tij. Çfarë shpejtësie ka guri kur bie? Kështu që zjarri i xhehenemit ka një thellësi shumë të madhe. Është një hapësirë shumë shumë e madhe. Zjarri i xhehenemit është dhe 69 herë më i fortë se sa zjarri në këtë botë. Është një pjesë e zjarri kësaj bote është një pjesë e 70 pjesëve të zjarrit të xhehenemit, siç ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam në hadith. Pra fuqia djegëse, nxehtësia dhe temperatura e lartë e zjarrit të xhehenemit është, domethënë, dhe 69 herë më e fortë se sa zjarri i kësaj bote. Njeriu që do ketë dënimin më të lehtë në zjarrin e xhehenemit, ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam, do të jetë një rob që do të ketë sandale prej zjarri, edhe rripet e sandaleve do t'i ketë prej zjarri. I zin trut në kokë nga ky dënim. Ky mendon se ka dënimin më të rëndë, por në fakt ky është dënimi më i lehtë në zjarrin e xhehenemit. Prandaj Allahu ka paralajmëruar në Kur'an që ti ruhemi zjarrit të xhehenemit, edhe profeti ka paralajmëruar në shumë hadithe, po cilat janë shkaqet që e çon njeriu në zjarrin e xhehenemit shpejt e shpejt, po përmend domethënë shirkun. Shirku e çon robin në xhehenem. Edhe kush vdes në shirk të madh, përgjithmonë do të jetë zjarri i xhehenemit. Kufri kush mohon Allahun, melekët e tij, librat e tij, të dërguarit e tij, ditën e fundit, caktimin e Allahut. Kush mohon një çështje të njohur të fesë, sepse ai është kundër Allahut, mohon Allahun, mohon fjalën e Allahut, mohon fenë Allahut subhanahu wa taala. Kush shan Allahun, shan fenë Allahut, shan profetin Allahut, kush tallet me Allahun, tallet me profetin, tallet me fenë, tallet me ligjet e fesë. Hipokrizia, nifaku, hipokritët do t'jenë në shkallën më të fundit të zjarrit të xhehenemit, siç ka përmendur Allahu i lartësuar në Kur'an. Gjunahet e mëdha janë shkaqe të një lloji tjetër që e çojnë robën zjarrin e xhehenemit, por në qoftë se muslimani bën gjunahet më dha, duke mos i besuar si të lejushme ato, nuk del nga feja dhe
kupto dihet që një pjesë e gjunaqarëve musliman do huaj dënimin për kohë që janë në xhenem, po do dalin prej tij. Dhe disa nga gjunahet që e çojnë njeriu në xhenem, Allahu na ruaj, janë kamata, ngrënia e kamatës, fajtja, ngrënia pasurisë jetimit, pasuri padrejtia ndaj jetimit, dëshmia e rrem, rrushfeti, kush merr rrushfet, kush harr rrushfetin, tuaj edhe korrupsioni, abuzimi me fondet e futen tu mi fjalë. Gjykimi në mënyrë të padrejtë, shpërdorimi i detyrës, nëse dikush ka një detyrë drejtuese edhe e shpërdoron ata, do privohet nga hyrja në xhenet, do shkon zjarri në xhehenemit, Allahu na ruajt. Edhe këtu hyn çdo përgjegjës, çdo drejtues, drejtuesi i shtetit, drejtuesi i një sektori, drejtuesi i një drejtorie që shpërdoron detyrën, edhe drejtuesi në familje. Pra, kush përdoron detyrën, kush është i papërgjegjshëm, Allahu na ruajt, do e privoj Allahu ditën e gjykimit nga hyrja në xhenet dhe ka më shkon zjarri në xhehenemit. Pra gjunahat e mëdha çon robën zjarrin e xhehenemit, pra ne duhet të mbrojmë nga gjunahat. Dhe në muajin e Ramazanit Allahu i ka mbyll dyert e zjarrit që njerëzit bëjnë vepra të mira, edhe të ruhen nga gjunahat, bëjnë tobe, shpëtojnë nga xhehenemi, të lirohen nga zjarri i xhehenemit dhe të fitojnë xhenetin. Në këtë muaj të bekuar, Allahu i lartësuar liron njerëz nga zjarri i xhehenemit në çdo natë dhe çdo ditë, në çdo kohë iftari, në çdo natë. Kështu sillet në hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam. E prandaj ti lutemi Allahut, sidomos në këto net bekuara, në fundin e këtij muaji, sepse çështjet janë sipas përfundimeve. Ti lutemi Allahut që të na shpëtoj nga zjarri i xhehenemit, na liroj nga zjarri i xhehenemit. Elus Allahut na shpëtoj, na ruaj nga zjarri i xhehenemit. Allahu shpëlbej të mira, alhamdulillahi rabbil alamin. صلى الله وسلم على نبينا محمد